shkruan Ramazan Bekteshi. Për politikanët tan servil, Maxima ish ambasadori Donald Lu. Shqiptar, faleminderit që e doni Amerikën, por ju nuk e doni vendin tuaj. Servilizmi, sklavërimi i një emër që së bashku me mbiemrin servil, puthador, sklav, gëzojnë përdorim të shpesht në vendin ton, por edhe zbatim të dinjitetshëm nga politikanët tan. Pra, sipas fjalorëve të ndryshëm, domethënia e këtij emri na paraqitet me këto kuptime. Servilizëm ose pasioni thellë i neveritshëm në nënshtruarje doktrina që mbron sklavërinë ose një sistem i bazuar në sklavëri. Derisa mbiemri servil të përjetur për të shërbyer dhe për të kënaqur dikë tjetër në një mënyrë që tregon se nuk ke shumë respekt për veten tënde, pra servilizmi është një sëmundje për një ngritje, një ambicie e bazuar në nënshtrim. Meqenëse në Kosovë këto 21 vitet e fundit kanë defiluar shumë të huaj, politikan, diplomat, biznesmen, ushtarak e agent, dhe është përkureshtje të venerosh si njerëzit tan, posaçërisht politikanët, u ngjitën si rriqëra diplomatëve të huaj me servilizëm të papar. Është shokuese kjo sjellje e ulët e nënshtrimit dhe poshtërimit politikanëve shqiptar. Si paradoks, mendja servile në Kosovë e Shqipëri është duke shkatruar ekzistencën e moralit. Sot politikani shqiptar i beson një të huaj pa rezervë, edhe kur i huaj nuk është i sinqert me vendin e tij. Shpesh politikani ynë vazhdon të përulet edhe nëse një diplomat i huaj favorizon agresorin para viktimës. Çdo ambasadë huaj në Prishtinë, sidomos ajo e Amerikës dhe ato të Quintit, konsiderohen si jashtëkohësore e hyjnore nga shqiptarët. Sa herë që takohen politikanët tan flasin e veprojnë me servilizëm, derisa politikanët në opozitë dhe ata pa janë tentojnë të kenë kontakt po ashtu me ambasadat e huaja. Ekziston një frikë e bazuar se për shkak të servilizmit, agjencitë tona të inteligjencës të zbulimit e kundër zbulimit kur nuk zbuluan asnjë veprime infiltrim të agjencive të huaja që veprojnë lirshëm me pasiklecsi në Prishtinë e Tiranë. Lind pyetja, kjo heshtje e kaq e rëndë në fushën e inteligjencës, a tregon një profesionalizëm të thellë, një konspiracion, veprime të agjentëve me misione të dyfisht apo është një servilizëm tradicional i yni? Servilizëm quhet kur të huaj të thon krijoj gjykat speciale, monoetnike dhe ti pranon. Servilizëm quhet demarkacioni me malin e zi dhe pranimi i zednicës me rol destruktiv për shtetin. Servilizëm është kur pranon kushte të rënda për vendin për një njohje, servilizëm është kur thua me miqësitë përjetshme me Amerikën, derisa vendin tënde rrjep dhe pranon koncensione të pafalshme. Servilizëm quhet kur bën grusht shtet në kohë pandemie, kur vjen në pushtet me vota të dyshimta të kontrabanduara në 2 orë pas mesnatë nga gjuetia e presidentit të shtetit. Servilizëm është kur i han fjalët, kur e pranon moratoriumin, kur thua se e bëra për hatër të Amerikës. Servilizëm është kur jep mirënjohje urdhri i liris dhe e gënjen presidentin e Amerikës dhe popullin me thënien në shenjë mirënjohje për kontributin tuaj personal për lirinë e Kosovës, edhe pse në 99-ën Trump nuk ishte rol në çlirimin e Kosovës dhe as në lirin ton. Servilizëm quhet kur në parlament raporton si mundet me qenë dëmshme një marrëveshje që i sjell Kosovës 1 miliard dollar investime, sepse për 1 miliard ke fal më shumë o kryeministër, derisa kryetari serb nuk fali asgjë, por shkoi në shtëpi me 12 miliard të premtuara. Servilizëm është të bëhesh më amerikan se vet amerikani, e këtë e bëjnë shpesh politikanët tan. Sunduesit tan që njëkohësisht janë edhe përfaqësuesit tan dhe fatkeqësia jonë. Na kanë kthyer në instrumente dhe projekte të tyre vetanake, duke ia grryer shpirtin Kosovës si me këto biletat milionshe me aeroplan, ku për një bilet u paguan edhe 11500 euro për një darg të vetme 35000 euro në emër të diplomacisë, që në të vërtetë ishin shopingje për qejf të diplomatëve tan në Paris, Londër, Berlin, New York. Për fund, për servilizmin ton ish ambasadori amerikan në Tiranë Lu thot: "Un kam pa kohë që rri në vendin tuaj. Në fillim më bëri përshtypje që çdo gjë që thonin ambasadorët ju e merrni për flori safi. Nuk kisha parë njerëz më të verbër në besimin ndaj të huajve. Shqiptar, faleminderit që e doni Amerikën, por ju nuk e doni vendin tuaj." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.